Dit, me thon po e di vla. Apo kupton, veç për shtakun dashmi ditë, jo që më ndarson e kalune. A dhe po kur i pave gjitha postimet e Getinjës, ç'është bën në mundi? Faktikisht kam dashur me shkruajt Getinjës se Getinën, edhe Getinën e kam shok jashtë Big Brotherit, pa artu që edhe pse ai e ka kërku falje, po folim në aspektin e emocioneve tua, që është ndi kur i ke pa gjitha ato publikime që i ka bërë. Secili jemi përgjegjës për veprimet tona, tash përderisa ka bërë veprim, e ka marrë veten edhe Getinjën, po unë thjesht kam dashur me shkruajt që a dhe nuk jetë u bë mirë. Se ju keni pa nuk jam tip që du me bë keq me ndërimin ose me ty, veç më folë se unë e di shka kërkohet. Kërkohen debate, me degradu ma abeti, me ofendime, që ashtu është të qudishme që ashtu kërkohen ditë sotit, nuk e di pse, o nuk jam tip që du me pas keq mas një onin, o kënë eksperiencë bukur, du me pas me se cilin një shoqnit mirë kur del, po me Getinjën e kam pas par Big Brotherit edhe i kam pa vonë, se ti kësha pa për shamëll një ndër të part i kisha shkrujt, që është gabim, si do mos për imazhin e Getinjës. A dhe, kush mendon që ja rrezikon fitoren Gjuljet?